Kritik dhe me tonet ashpre i është drejtuar Ministri i Brendshëm Tauland Balla drejtuesve të zjarfikësve sa i takon menaxhimit të situatave problematike apo inspektimeve dhe kontrolleve në teren. Nëse ne nuk bëjmë inspektimin në një ndërtesë dhe larg qoftë në atë ndërtesë ndodh një fatkesi që vjen nga zjarri, ne jemi në kushtet e shpërdorimit detyrës. Dhe inspektimi ynë mund kishte sill parandalimin e ngjarjes. Ndërkohë që jemi në prag të sezonit veror, Balla kërkoi me shumë vëmendje për situata që priten nga zjarret. Mbrojtje pronës publike, mbrojtje pronës private, mbrojtje e gjitha të jetës së çdo qytetari dhe çdo turistit huaj që do vizitojë Shqipërinë. Për të garantuar objektivin tonë, Shqipëria kampione e turizmit në Ballkan dhe jo vetëm. Ministri tha se duhet plotësuar baza e plot nënligjore për rekrutimet, trajnimet, menaxhimin e të dhënave, si dhe përmirësimin e transparencës e inspektimeve ndaj bizneseve.